themi tani tek çfarë natyra i jep njerëzit dhe kryesisht ata të cilët janë në përditshmëri me të, fermerët që i marrin tokës tonë dhe sigurisht na e sjellin, na e shpërndajnë edhe në supermarkete, në përkryeqytete, në metropole, ne smundet do që të jetojmë pa fshatin edhe pa fermerët dhe më pas t'i konsumojmë. Por çfarë po ndodh? Në zonat të cilat kryesisht meren me bujësi, shumë fermer, kryesisht në zonën e Korçës, disa fermer kanë prerë pemët e mollës, të cilat janë më të vjetra se 20 vjet dhe nuk po japin prodhim cilësor. Nuk ka qenë vetëm kjo arsyeja, po në Devol, në zonën prodhuese në vend, mollët kanë mbetur në stok, ndaj fermerët detyrohen që t'i hedhin në kanal miq për shkak të fitimit të munguar, po presin edhe pemët. Ka shkuar 10 lek për kile, çka nuk mbulon as koston e prodhimit. Kështu janë shprehur disa prej tyre. Po ashtu në zonën e Divjakës edhe të Lushnjës, që është e njohur për prodhimin e karotës dhe lulelakrës, por jo vetëm, duket se ka patur probleme dhe për shkak të kostove dhe çmimit, shumë fermer kanë mbjell më pak të sezon, duke i paraprirë mungesës së tregut për t'i shitur ato. Është e çuditshme se si një vend i tillë bujësor të ketë probleme të tilla, por ne do flasim me dy të ftuarit tanë. Zef Gjeta, pedagogu, është me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse u gjeta. Dhe në fakt do kemi mundësinë që të lidhemi dhe me Sulejman Meçon, kultivues, kryetari i fshatit. Mirëmëngjes. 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 Nga Progri ndodhesh. Nga Progri është kjo lidhje apo jo? Nga fshati Maçurisht. Nga Maçurisht. Mrekulli. Do ndalemi pak një herë Zef. Kemi mundësin që të lidhemi vetë me zotrinë atje me që e kemi Sulejman. Me çfarë merren kryesisht banorët e zonës? Banorët e fshatit për momentin merren me krasitje. Me krasitje. E pemëve. Me krasitje. Po problemi është se pemët këtu në fshatin tonë kanë filluar të priten në mas. Pse kanë filluar të priten në mas? Është arsyeja se edhe nuk po shkon prodhimi mollëve. Dhe mimi është jashtë zakonisht i ullë. Po kur thoni që... Ja, ndalimi pak këtu, që të bëjmë një krasim, do me thënë, sot një piesë e madhe e fshatit merem pikërisht me grumbullimin e mollëve dhe me shqitjen e mollëve. Apo ja? Po, me kultivimin e mollëve. Me kultivimin e mollëve. Mrekulli. Më përpara ka qenë një pun e favorshme, pra shumë fermer ja dilnin që tjetonin mirë, ta shisnin produktin e tyre. Po, po. Ndërkohë që tani nuk ka më po të njëjtën vlerë. Këto vitet e fundit, sidomos këto 3 vitet e fundit, edhe na ka dëmtuar edhe breshi, po edhe prodhimi ka qenë i hulët. Me kuptimin që u dëmtuan dhe pjesa më e madhe e prodhimit shkoi për lëngje me 30 lek. Kurse pjesa tjetër që mbeti u shit me 150 lek ose 500 lek të reja dhe me 20 lek. Pra 30 lek u shit për lëng frutash. Lëng molle, kilogram. Lëng frutas. Po. Kurse pjesa tjetër shit me 20 lek. Sa prodhon vetëm Maçurishti? Sa prodhim ka, pak a shumë? Maçurishti ka, po thuaj, rreth 80-90% si përfaqësi se ka të mbjell molle. 80-90% e ka me molle. Po, cila ka qenë problematika për gjatë këtyre 3 viteve thej që po haseni sidomos me këtë lloj problematike, duke qenë se janë prerë edhe pemët? Çfarë po ndodh? Jo vetëm në zonën në cilën ti jeton, por në zonat e tjera që janë prekur nga e njëjta problematikë. Po thuaj e gjitha zona është ky problem është i prerjes së pemëve. Kur vetëm në fshatin ton janë prerë rreth 150 deri në 200 dynim pemtari. Po pse po priten? Po priten për arsye se nuk po shkon malli, domethënë për në treg. Dhe kjo, si rezultat, do më tënë edhe dëmtimi nga anë e breshit, po edhe nuk po shkon, do më tënë nuk po shqitet në tregun e... Tani, kur thua nuk po shkon në treg, nuk ka pika grumbulluese që i merë mollët nga fshatrat të ndryshme të cilet i prodhojnë drejt pikave të tjera të cilat i tregtojnë, apo edhe fermerët po janë duke u lerguar dhe po i presë pëse nuk ka ta ardhura si biznes? Edhe jo është një gjë që pjesa e madhe e të rinjve po largohet jashtë vendit për një jetë më të mirë, po edhe ne që kemi mbetur këtu në fshatë, më të në mosha e tretë, po mundohemi për t'i bërë shërbime këture pentarive, por është e pa mundu për shumë për t'i shitur.
Arsyeja është edhe grumbullim ka, po edhe në grumbullim, në pikat e grumbullimit të frigoriferive, nuk ka pasur shitje të, në më tëmë, të mirë. Po pse, për ta kuptuar, pse nuk ka shitje, nuk ka kërkes, pra nuk kanë më interes njerëzit të hanë mollë? Po edhe interesi nuk është njerëzit, në më tëmë, nuk është njësoj, për shumë si patatja, qepa, që është një që konsumohet më shumë në qytetë. Dhe kjo është si rezultat edhe rënje e çmimit. Po. Pra nuk ka maj, nuk ka edhe cilësia është, domethënë pak më e dobët. Po cilësia pse më e dobët? Po. Pse është më e dobët cilësia? Është cilësia se domethënë në një banor shumë që bën 400-500 kudal moll, nga dëmtimi që ka pasur këto vite, sidomos këtë vit që jemi, ka pasur rreth 70-80% të sipërfaqes që janë shtrequr nga breshëri. E cila kjo ka shkuar domethënë 70-80% për lëndje, që nuk ka pasur asnjë lloj subvencionimi për shkak për ato kuintal që ne i shpijem në pikë. Po, detyrimisht edhe ajo pjesë që mbetet në përmagazinat tona nuk u ka treg ose ka treg me Sulejman, ti thua nuk ka treg, po në Tiranë për shembull çfarë vëmre ne është që kur shkon në një supermarket apo në një vend edhe ku shiten edhe fruta perime, vëmre që ata edhe shitësit vet aty të prezantojnë edhe mollë të cilat vijnë nga jashtë vendit. Po, e kam parasysh edhe këtë se po ju konkurrojnë mollët të cilat vijnë nga jashtë vendit, qoftë nga çmimi, qoftë nga cilësia? Po, qytetarët janë të interesuar më mirë të marrin atë që vjen nga jashtë vendit sesa këtë, pavarësisht se nuk e njohin edhe prodhimin tonë. Se prodhimi jonë është, do të them, jo i cilësisë së mirë, se është i goditur dhe nuk mund të shitet me atë çmim që ne mendojmë, kur kosto e prodhimit është rreth 150 lekë ose 15 lekë për kilogram. E keni ngritur këtë shqetësim edhe me politikat, me institucionet, me instancat të cilat mund të ndihmojnë bujqësinë? Unë konkretisht kam vajtur edhe në drejtorinë e bujqësisë të rrethit dhe vogël, të cilën ja kam dhënë këto statistika për shkak që kaq janë prerë, sipërfaqe, kaq kanë mbetur dietë që janë të pa prera ose të pa vendor, ja kam thënë, dhe e di në rastin në fjalë që ne po bisedojmë sot. Por nuk ka reagim. Është thjesht për shkak të ndërhyrjes qeverisë që mund të bëjë diçka për fermerët e zonës. Kuptojmë. Zef, se e pyetem Sulejmanin për të marrë një pasqyrë të çfarë po ndodh në zonën e Lushnjës, Divjakës, Korçës, duke qenë e njëjta situatë edhe në zonat e tjera. Po s'po kuptojmë thelbin. Për të thënë të drejtën. Gjërat janë shumë të thjeshta. Zotnia është i goditur edhe s'po din se dha i din këto shkaqe, po s'po din të i rendis. E para, të gjithë e dim që gradi 1 milion njerëz në janë larguar 10 vitet e fundit dhe s'ka kush i ha. Për më shumë që s'ka kush i ha, s'ka konsum për t'i tërhekur, nuk ka kush i vjel. A i vërtet thot që i presin, por nuk thot që kur janë mbjell, nuk kanë pyet asnjë specialist, ose specialisti s'ka qenë aty këta që kredet janë munduar të pyesin, e kanë mbjell një kultivar i cili nuk çan atë shumë në treg. Shërbimet nuk janë kryer si duhet, është në një tokë, ndoshta nuk janë orientuar fermerët si duhet. Si janë orientuar, edhe gjatë kultivimit nuk orientohen për të kulluar tokën, sepse pema plaket nga moskullimi. Pema plaket nga lënja e një prodhimi të tepruar për te, një ngarkesë më të lartë se duhet. Fermerët tonë nuk e kanë akoma traditë që sa për të lidhin frutat e çdo peme, të shikojnë a ka shumë dhe të i hedhë ca për tokë. Dhe kjo ndikon që i frutit lidhet i mirë, pemat mos plaket. A nuk ka informacion pra kërkon një loj trajtimi? Këto profesionistat nuk janë punë. Nuk e di që ndollë, por sistemi joni ka preashtuar, ekstensioni thujse është mbyllur, edhe nuk ka kusht i këshiloj për këtë gjë. Për më tepër, duhet parë problemi edhe më gjërë. Në të gjitha instancat tona, qoftë edhe popullata, e quajnë te kapitalizmi si gjë kështu prolo qa dush, shit qa dush, nuk ka kështu. Ka një loj planifikimi, duhe që të orientohesh informerët, qëfar të mbjellin, dhe të mos shkonte 90% me mbollësën, ndoshta tregu nuk i përfshin. Po, ose të planifikohet... Edhe karota, lakën, lelakën... E njëta punë është, ju shifni një vit të banë shalqini 20 lek, një vit të banë 100 lek kilograme këtu në Tiranë. Pse? Sepse një vit turën të gjithë mbjellin dhe bje qmimi.
Vitin tjetër, të gjithë thonë, jo, pas do mbjellë shaqtit, tash, dhe rritë çmimi se nuk ka në treg. Pa të keqen asaj që ne jemi pjesë e marveshjeve të tregtis lirë, të fqinsis, të dy palqe, me ma që donim me tjetërin. Dhe kure shikojmë kështu me këto marveshje, fermeri në Macedoni ka një agronomin, ka dy mbështetjen nga shteti, për çdo kilogram ka subvencionim, dhe ka tre modifikimin e kohës. Që ne këto treja nuk i kemi në Shqipëri. Këto nuk i kemi, na mungojnë. Pra, ky fermer, ose gjithë të fermer që kultivojnë pemë, kanë dy mundësi për ta ruetur nga breshëri. Një, të ndërtojnë një skelet dhe mbitet dhe një rjet, rjet e cila nuk pengon hyrjen e dritës, dhe por e mbron nga breshëri. A është e kushtueshme, Zef, kjo, duke qenë se ata her pas si, herë në studion ton, kanë thënë si që investim fillestar kushton, por po ta shohim në 5 vjet, ajo nuk kushton. Për ta shpërndarë këtë 5 vjet. Fondet të Bashkimit Evropian. Po patjetër, patjetër që ka. Pa, ana tjetër është unë e di për Maqedoninë që ka modifikim të Zef, që të ndalemi në çiktu, sepse ne kemi fermerin ndërkohë paralel dhe nuk ti marrim pak, ta kuptojmë pak. Ju prodhoni moll. Nuk e keni leverdin që ta shisni për lëng? Për treg. Po. Jo, ta shisni të prodhim lëng, pra ta jepni për kompanitë e lëngjeve. Në, këtu në zonën tonë në këshëm, nuk ka fabrika lëngjesh. Po. Që mund dhe ta shpim atje për lëngje dhe për shumë. Shpimi ta zhim se është vendosur nga tregtari i asaj kompanije që mund të marrë për lëngje. Po. Mund të jetë 30 lekë si konkretisht e sot. E kupta. Ate ere, shtetit do të bëryj që të bëjnë një farë kompensimi për fermeri. Nuk keni fare kompensim nga shteti? Urdo? Nuk keni fare kompensim nga shteti, se po thua që duhet të ndërhyj shteti për të kompensuar. Jo, nuk kemi kompensim. Vetëm me përjashtimin të karburantit që po jepet të dy vjet, që për këtë vit nuk është folur fare për karburantin e fermerve të qatërave. Kështu që është pa mundur të jepni mollët kompanive të lëngjeve për këtë. Edhe thatë që ishte 30 lek në rase nuk gabohem, 30 lek për kilogram në rase shitet për këtë arsye. Po, unë jam dakord edhe me specialistin që thotë përsa i përket edhe popullësia karana është e vërtet, ajo? Edhe konsumi është i pakët, edhe varietetet sot për sot kërkojnë varietete të reja, po me gjitha të prapë se prapë, nëse në qmimi në Tiranë ose në diku në qytetet e vendit tonë janë të larta, dhe këtu merë nga tregtarët, më të qoftë të ndershëm, merë me një qmim shumë të ullët, për arsye të fitimit të tyre. Që kjo përbë një diçka, që a ju tregtar që vjen këtu e merë 100 lek, ose e merë 150 lek, ose 200 lek, gjerë me kjo arjet, nuk përbën një diçka që shteti ta kontrolloj, sa e mori këtu dhe sa e shetë në treg. Kjo është një gjë që të më tënë e shetë si pas dëshirës të njeri, pa vështë të është të këtë e lirë, po edhe një diçka dojë të ndërhyët instanta që e kamë për këtë punë. A e merë 276.000, ose e merë tjepën për shumë këtu 771.000. Janë të gjera që dojë të këtë paka shumë ndërhyre në përmjet shtetit. Ndërhyrje, e përmend her pas herë Sulejmani këtë pjesën e ndërhyrjes së shtetit. Fakti që nuk ka një ndërhyrje të kësaj natyre apo përmbushje të kërkesave që fermerët jo vetëm sot, por edhe herë të tjera kanë thënë në studion Good Morning Albanians, a e favorizon prodhimin e huaj në Shqipëri dhe bën efektin e kundërt në prodhimin vendas? Patjetër, nuk lejon një start barabart. Pra nëse në Maqedoni fermeri është subvencionuar, ai e ka të garantuar një të ardhur për çdo kilogram. Kështu që ai është dakord që ose është e mundur që ai ta ulë çmimin, kurse fermeri joni ka nxjerr gjitha nga xhepi dhe nuk është e mundur gjitha. Për ashtu këtë karburantin ose ndonjë spot kur i ndihmon nga herë. Këtu prej disa vitesh një grup specialistësh përgjithsisht pavarur jemi dhe kërkojmë që me insistim që nëse duam të ndihmojmë të fermerin, ta ndihmojmë si do ai dhe si duhet në fakt. Ta ndihmojmë lek për kilogram të shitur, moll, karot, lakër, ose liter qumësht të shitur. Sepse ti e ndihmon me karburantin, skema nga i herë funksionon, nga i herë nuk funksionon, ja funksionoj 2 vite për zotërin që ishtot, viti i tret nuk ka funksionuar si duhet, dhe një burokraci dikon. Duhet shmangur sa më shumë ajo që ka njerëzit ndorë. Produkti që na është pash shitur më përpara, ishtë ka që një produkti mirë? Përgjithsisht produkti vendas është produkti mirë. Është produkti mirë. Përgjithsisht është produkti mirë, por duhet të harrojmë që kemi një vit gjithë vitin. Nuk është vetëm e morëm freskët dhe
Po pra, merë, po merën me mol, po. Bëjnë biznes, 70% e fshatë dhe atje është me mol. Tani, kjo produkti që është i mirë, nuk është i mirë sot për të konkuruar në treg? Dikur ka qenë i mirë, sot nuk është më ka qenë mirë? Aktualisht edhe dikur edhe sot ka këto kleçkat pra, sepse në qofë se ajo, bima ka më shumë fruta, i rritë të vegjel. Duhet në rëzuar disa që të rritën të mëlej. Po pra. Duhet shmangur goditja nga breshri, pa. Se goditja nga breshri na jep një frut të dëmtuar, me pamje shumë të keqe tregtare, ma dje edhe shia nuk është edhe që edhe mirë, se tani kur është një frut i goditur, aty zhvillohen kërpulla, bakterie, tjera me rallë, pra dëmtohet. Fermerët në gjithë këto vite nuk i njohin këto teknika, se është një loj si t'jem unë gazetar 20 vite, dhe të mos e di teknikisht se si të bëhet gazetaria. Po e vulgarizoj shumë. Të gjithë si japim makinës dhe shkojmë e vim me i Volkswagen të vogël, 3-4, shku di gjithë këto numrat. Të gjithë e njofim Audin, të gjithë dhe Napëlqen, pas kemi këllqe për ta blerë. Ose Benzin, ose një makinë tjetër. Po për të blerë qëfar? Tani edhe fermeri, për ta blerë, fillimisht duhet bindet sa mirë i ban për të siguruar jetën, për të bërë këtë për aksidente tjera me rallë, për rrimë akovat e makina, dhe duhet mështetit nga dikush, nga i kredi, nga i shtet, nga i dikush. Po pra, pa ka fondet aktual, për shumë sot? Janë fondet e fermerve të AZB-s? Janë, por nuk ka fermerët e vegjel. Përgjithsisht, AZB-ja është një strukturë që mbështet ato sipërmarrësit e mesëm dhe të mëlej. Për sipërmarrësit e vegjel, pra për fshatarin normal në Shqipëri, janë edhe për fillimet e një biznesi gjithashtu. Janë për startupe, po sa të sqarohet zotnia se ç'është një startup, se ja themi edhe me fjalën e huaj. Dhe nuk kemi një agronom që ata asistoj. Ne mund të dalim për shkakun këtu që teknikisht kjo është aplikimi, procedurat mund të jenë aq të vështira saqë një fermer i cili është në një zonë në fshat nuk di se si ta bëj këtë aplikim. Është dedikimi i tillë, domethënë fondet kemi dy lloje fondesh në fakt AZB-ja, një që është asistencë nga shteti dhe që kjo i prek fermerët, mund të përfitojnë fermerët dhe kemi fondet të cilat destinohen për fermer të mesëm dhe të mëlej. Dhe këto nuk kanë bënë fare me fermerin. Pra, edhe BE-ja me shumë të drejtë thotë, unë të ndihmoj që zhvillohesh, po për të siguruar jetesën duhet të konsiderohet vetë shteti. Pra janë politika shtetërore të cilat nuk po e kryejnë funksionin e tyre. Suleiman, ke bërë ti vetë ndonjëherë ndonjë aplikim te këto fondet e huaja që ka shteti? Jo, domethënë që i sjell shteti, po. Nuk kemi bërë aplikimin, po neve vjet për shemb për vitin 2022 që u godit u ngrit një komision, po, si bashki. Po. Dhe u verifikua e gjithë si përfaqja për goditje. U bën për të balet, u bën të gjitha dokumentat, u bë edhe shumë, ajo sa është goditur dhe asnjë lloj përgjegjësie nga ana e shtetit që nuk u bën. Si asnjë lloj përgjegjësie? Çfarë do të thënë, çfarë aspekti? S'keni marr asnjë ndihmë? Ajo do të thënë verifikimi që u bë dhe u çmua, për shembull, 78% e sipërfaqes ose e prodhimit të mollës, mollës, kumbës, të gjitha, nuk u vendos nga anë shtetit që të kompensoshe. Po mirë, këtë produkt, ju kur e çoni këtë produkt për shumë tek pikat e grumbullimit, ka raste që ju a kthejnë? Jo, në pikat e grumbullimit, për shumë këto që janë pjesa, një pjesë e mirë që është me cilësi të mirë, do më të shkemi në këto të frigoriferve. Po. Ati në frigoriferve, për shumë e shkemi të cilësi të duhë. Dhe të jetë na i të fejnë. Po, dhe cila për shumë preferohet më shumë? Cili produkt preferohet më shumë? Cila mollë? Produkti më shumë preferohet Goldi, Fuji, kurse këto të tjera të shumë Starkina Pak, kurse Ajda Reta të shumë nuk preferohen, dhe një pjesë e mire si përfaqet nga këto janë prerë, dhe në Starkine, Ajda Re, janë prej. A, pra, le të themi që dikur këto kanë qenë më të mbjellurat në tokat tuaja? Kanë qenë si përfaqe më të mëdha në zonën tonë. Suleiman, më rëpare, do t'i zëvëndsoni me prodhimet të tjera? Do t'i zëvëndsoni me... Që këtë vit kjo pjesë si përfaqe që është prerë, u mbonëm që më janë mbjellë grurë, do mbjellën qepë, patate... Po, do sillesh produkte tjera. Si, do mbillni grur edhe patate në vend të mollëve? Po, janë prerë, janë shkullur gjitha këto si përfaqe që unë po përmenda, që të gjitha këto si përfaqe janë të diktuar nga ne, dhe i kemi thënë edhe drejtorisë të bujqësisë, janë mbi 150-160 dynim, dhe ato ma vazhdojtë po kritet,
faqe që janë lënë pa u bërë shërbimi. Po a jeni konsultuar me një ekspert për ta bërë këtë ndryshimin? Se me këtë po flisnim edhe bashkë me Zefin këtu në studio. Urdo? Jeni konsultuar me një ekspert i cili ju ka treguar që toka apo edhe tregu është i përshtatshëm për këto kultura të reja, sikurse është patatja edhe gruri? Ne në komun kemi dhe agronom, kemi këshu edhe në bashki agronom që jemi konsultuar, po problemi është që edhe ata, do më të s'kanë shbenë, si jam do të një rrugëzi dhe që përtaktojnë si përfaqe që ka i do mbi dhe që kjo kjo mund tjetë vetëm në përmjet shtetë, një ndryrje, më të që ka i duhet të mbi dhe në ka që që gjithë që kjo nuk arjetë, kur në bëndet të tjera ne kemi qenë edhe jashtë në Greqi. Janë gjera që do më të po, Suleman, ti thej që keni folur me bashkin, apo jo? Tani, ke folur vetëm ti personalisht, apo jeni bërë dhe një grup fermerësh të cilët po haseni me të njëjtat problematika dhe keni deleguar edhe problematikën që ju prek gjithve atje? Dhe s'keni marrë një përgjigje? Unë edhe personalisht kam vajtur atje në zyrat, edhe fermerët e tjera që kam vajtur në degët e drejtorive të bujqësisë. Jo se kam vajtur në mënyrë kështu të grumbulluar që të vënë. Një që edhe ajo duhet bërë, duhet të merren, domethënë të organizohen që të vëjnë të protestojnë, që mos e të organizohen të bëjnë një farë takimi me agronomët janë. Me gjitha të pjesa me madhe një zëllanë në bërë të që agronomë në vetë vete. Edhe i dinë si që ju shtetë. Gjë që, për shumë edhe në qëmëse të probleme ja kemë kërisë me dhe dretorinë së bujqësisë, është problemi se edhe ata nuk të orientojnë që do mbilë shka po... Qëfar ju kanë sugjeruar për shumë ata? Të janë thjeshtë vetëm në përmjet shtetit, po më taj. Jo, qëfar ju kanë sugjeruar që të mbilni, pra që të mereni, të kultivoni? Kjo është thjeshtë një, në më thënë, thjeshtë në mënyrë private, në më thënë, mua më shkrep të mbilë për shumë patate, një i thotë mëndë të mbilë qek, ose... Po nuk është një urë korqa për patate ndë njëherë, është një urë korqa për patate zë? Po përdojnë ka kemi një kakim. Apo mirë, dëkord. Së të duket kjo zgjidhja? Do da konkuroni kuksin. Shiko, qështja. Grumë dhe patate, dy. Nuk janë keq, por nuk mund të thëmë që këtu, sepse dënë punë, dënë nge. Unë shëfë që shteti im funksionën me copa. Pra, i e pa karburant, shkone ba një bisejt atje dhe iken. Për shambull, gjithë kjo zonë që ka 90% të sipërfaqes e ka patur me mollë dhe po e pret, është një alert, një alarm për specialistin dhe jo vetëm kryeplaku, kryetari i fshatit dhe fermerët të shkonin atje, po lajt të linte një ditë dhe shkonte të bisedonte atje. Që shteti jonë nuk e ka këtë mundësi, ai nuk ka as mjet, as dietë, as karburant, as kurrë. Dhe shteti jonë duhet funksionoj në këtë mënyrë që duke ditë këtë problematik, duke parë që po i prishet një pemtore, të shkoj atje dhe bisedoj me të... Po pse nuk funksionoj në këtë lojë mënyrë, Zef? Kur problematika dihen, kur dihet që do në tihmoj dhe në ekonomin e vendit, që do në tihmoj dhe fermerin e zonës, prodhimin vendas... Nuk funksionan. Thash, shërbimi ekstensionit është prerë me vite dhe dëmtuar, që nga 92 dhe dertani është dëmtuar. Po përpiqen të rehabilitojnë dhe nuk kanë gjetur rrugën për ta bërë këtë punë. Mungojnë ekspertët për dhënë sugjerime, apo? Në fakt, si numër kemi, por ekspertët, specialistët që të bëhen ekspert, duhet që të punojnë për ditë atje dhe ta njohin problemin dhe t'ju dhëmë s'kë punë. Nga nga tjetër, ne kemi si popullat një koncept gabuar. Edhe specialistit atje i thot dhe vetë fermeri i thot, shteti. Në qofë se shteti tani do vi të t'japë subvencion, të t'japë edhe kur të prishen mollët, edhe këto pastaj maruan lekët. Dhe me ta ne duhet a kombinojmë këte punë. Do të një organizim më të mirë. Kam parë në Maqedoni, për shambull, duhet a japë këte shambull, modifikimin e kohës. Edhe për ta përmpilë. Në momentin që Maqedonia, shteti Maqedonës, kompenson të fermeret, ishin 10 milion euro që jepte në vit, shpërndante në vit, për fermeret. Si pasoj e dëmtime nga kushtet atmosferike, kërësisht nga breshëri. Mirë po, kanë gjetë një metodë që është shpikur ka herë, por ata po e aplikojnë, modifikojnë kohën, parashikohet bjerë breshër në këtë zonë, një aeroplani vogël, ca kimikate atje, shpërndajnë redë, nuk bje breshër, bje shi, ose largohet fare. Dhe kosto e është 2 milion euro. E kuptoni sa përfiton shteti, po duhet më ullë dikush me e logaritë këtë punë. Dhe në rastin konkret... Nuk e kanë menduar kur këtë gjë?
Shiri do nge, du t'ulesh, ne s'kemi aeroplan, për shembull, ata nga ata t'vezlit. E, ka Macedonia, mund t'a marim, po... Ne s'po kemi helikopteri ushtarak. Si kemi, pra, po, pra, ndaj mesim rrugë. Vërdo n'akoma është në servis. Ndaj mesim rrugë, dhe ndaj fermeri, pas t'a ankohet, dhe thot shteti. Ankohet dhe largohet, se? Dhe largohet, dhe prishet, se mu më dhem shpirti që pritem pëmtoret me sopat. Sepse është mbjell gabim, si që tham disa loje, nuk është e plak, edhe krasitja e keqe e plak pëmën. Edhe ngarkesa e tepërt e plak pëmën. Pra janë një sër faktorësh të cilët fermerit nuk mund t'ja thëmë nga ekrani, por duhet të funksionoj gjithë sinxhiri në mënyrë që vendi jonë të mos ketë humbje, sepse mollët e prerë atë është humbje kombëtare, është humbje për kombin tonë. Ne kemi kaq mirë rrëmë më pak, sepse në këtë fshat po priten. E vërtet, janë shumë problematika në fakt zef që kemi transmituar edhe her pas herë në studion e Good Morning Albania, sturim që të kemi një përgjigje nga ana e shtetit dhe politikave cilat ndoshta vinë në funksion të zgjidhjes së këtyre problematikave. Zef, faleminderit. Sulejman, faleminderit dhe urojmë që të ecë mbar me grurin dhe me patatën tashmë. Faleminderit juve.